Për sa i përket meshkujve, ju të gjithë e dini si të thuash se çfarë duhet të bëni, ju e dini se si ta knaqni atë partnerin tuaj, thjesht kur doni që të luani, do me thënë, edhe të merrni kohën tuaj për të bërë dashuri, po e them, thinkone, pra për të marrë kohën tuaj për të bërë një seks të dëshirueshëm, atëherë, do me thënë, filloni avash-avash, filloni nga dalë, filloni me kujdes, pra me prekje gentile, me prekje të buta, thoni ca gjëra që janë të mira, sa i dashuroni këtë gjë tek partnera, sa i pëlqen kjo gjë, sa më pëlqen të ta ha këtë, sa më pëlqen të bëj atë, sa më pëlqen kur merë frim kështu, diçka, çdo gjë që mund t'ju vinë në mendje, mos nxitoni, përdorni lubrifikant kur ju duhet për të shkuar ke bazat e tjera dhe thjesht kushtojini vëmendje partnerës tuaj dhe shikoni se si ajo reagon. Ndërkohë e njëjta gjë pra dhe për ju dhe për meshkuj pra dhe për të lutem përgjigjë ju seksi shpejt dhe jashtë për e dëmton femrën. Jo, po jo të gjithë femrat e kanë, nuk e dëmton bujar, po të gjitha femrat nuk janë njësoj. Ka femrat e cilat e duan Fast and Furious, si puna e filmit, ka femra që e duan avash-avash, me gjitha të në, shiko, varet edhe nga ana emocionale, varet edhe nga shumë gjëra, për shëmbull, në rast se do fillosh me një paraloj të tipit, gruaja do jetë për shëmbull, sklavja, po themi, është e lidhur, i ka humbur gjithë sensat e tij e ke sjellë në qef me anë të prekjeve, me anë të stimulimeve të ndryshme. Mos harroni gjoksin asnjëherë, mos harroni gjoksin, është shumë i rëndësishëm ke femra. Është jashtëzakonisht shumë i ndjeshëm, është loja më e bukur me duar, te thithkat, me gjuhë, me pak kafshime, me puthje, puthani tamam. Kështu që mos i harroni këto gjëra. Në rast se ke sjellë në këtë moment dhe është gati për seks penetrues, atëherë ajo të lutet për të gjë dhe e do të fort edhe të shpejt. Kurse në rast se do merë një kohën tuaj edhe avash, për shumë ka shumë femra që duan edhe avash, ju kam thënë edhe disa herë të tjera, për shumë 3-4 lëvizje të cekta, një lëvizje të thellë, për shumë gjëra tila ju jep edhe ju kohë që të zgjasni më shumë edhe bëhet më i avash seksi. Kështu që varet do me thënë, mua më pëlqen të dyja, edhe po varet domethënë nga atmosfera, varet nga momenti ku jam, për shembull, kur kam kohë për një quickie e dua Fast and Furious, nuk e dua domethënë tjetë, si thua, kur e dua vash, e dua që të marr kohën. Për shembull, me këto teknika që un thash për punën e masazhit ose kënaqësisë, në rast se do vendosësh që nuk do arrish në orgazm, atëherë domethënë do jetë shumë Fast and Furious. Po edhe femra është eksituar, pra ka ardhur në qef. Kështu që merim kjo pavlo shumë bukur, faktikisht, ata kanë mundësi ta mësojnë, jam e bindur që din, por gjithmonë ka vënde për përmisim, kështu që të pak të në mendoj që gjithmonë kanë vënde për përmisim, ama duhet kënë dhe mbështetin e partneri dhe duhet partneri t'i lërë të eksploroj pra, dhe t'i lërë të jetë e lirë dhe konfidente ka ajo që do bëj, kjo është ideja pra. Kështu që atë stimulimet ju i dini të gjitha dhe më mirë se unë, zakonisht femrat me zorë prishen, po pra, sepse kjo është arsye, sepse harroni atë butonin magjik që unë e kam thënë edhe për para, harroni klitorin, harroni hapjen vaginale, harroni gjoksin, thithkat, këto janë gjëra që mos i harroni, do më thënë, stimulimet me gisht, hapjen të gjitha, do më thënë, femrat jo me zorë prishen, ju e ndjeni kur filoni të bëni, ke paraloja për shëmbo dhe kur arrin të bëni çdo gjë që unë e përmblodha me pak fjalë dhe shpejt, për arsye kohe, për arsye sepse është Facebook, edhe çfarë do ta bëj këtë, do t'i hedh këtë video në YouTube, do t'i bëj më të gjata, faktikisht më është dhënë kjo ide, do ta përdor YouTube-in që kam për kanalin tim, do ta sinjalizoj që t'i bëj pak më të gjata, se nuk kam shumë kohë për kaq pak, se është dhe vonë. Kështu që po në rast se ju arrini ta stimuloni deri në këtë pikë kur e fusni gishtin brenda që arrini ta stimuloni partnerin, ndjen që ajo fillon shtrëngohet, aty e kuptoni që është shumë eksituar dhe femra tu duhet të relaksohen, duhet ta lënë veten të lirë. Sa herë kanë atë ndjesinë pra kur i stimulohet pika G, kanë atë ndjesinë sikur po u vjen për të urinuar dhe shtrëngohen dhe e mbajnë. Ai nuk është momenti që do ta mbash, ai është momenti që duhet të lësh veten të lirë. Dhe ajo është momenti që you can squirt, pra ejakulon. Kjo është ideja që thonë që jo shumë femra e bëjnë këtë gjë. Po kjo ka të bëj me... Unë nuk i kam nxjerr femrat në rrugë me vibratorët e mi, po unë faktikisht
Mendoj që e di si është puna, unë kam mësuar që të bie dakord me ata që nuk janë dakord me mua. Kështu që unë e shikoj si një eksplorim, e shikoj si një hart këtë gjë. Nuk e shikoj që i kam nxjerr femrat në rrugë me vibratorët. Bile, shumica e vibratorëve dhe shumica e lodrave bëhen për çiftet, nuk bëhen për femrat vetëm, harrojeni këtë gjë pra, sepse është, ideja është, do të them, kur vjen ana ke seksi, kjo duhet shkullur pra, është penetrimi që e degradojmë direkt ke penetrimi qirja, oh my god, nuk e besoj do që e thashtë, ose vibratorin direkt ke penisi artificial, dhe kjo, do të them, duhet ishër të komente, që janë këto, do të them, duhet të fillojnë të dalin këto gjëra, si mu të bëj një femër të arri një super orgazm, sa po të thash. E para punës pyete se çfarë i pëlqen, e kam thënë edhe në videon tjetër. E dyta është kjo, pra do fillosha vash me prekje të buta. Nuk do marrësh kohën tënde, pra nuk do nxitosh. Do flasësh, do përdorësh lubrifikant, do përdorësh stimulime. Atë un sapo e sqarova, domethënë, ajo ideja kur ju shkon dora ke vagina, do jetë sikur hapni petalet një nga një, nuk do shkoni direkt fusni gishta, domethënë, dhe të filloni këtë lëvizjen sepse nuk është ajo që duhet, pra. Nuk është ajo, puthëni ato buzët, kafshojni pak ato buzët, thithini pak buzët, vini gishtin, vini një gisht brënda, shikoni sa e lagur është, filloni me të dytin, ju keni të gjitha llojet e mundësive për ta sjell një femër. Kështu që këto janë këtë, përdore lapën, bravo Flori, ma more nga goja, fantastike, kjo është shumë ide e mirë, gjuha është gjëja më e mirë te klitorin në këtë lloj forme, pra është fantastike, apo ta qosh poshtë dhe lart kjo lloj gjëje, apo ta bësh zigzake, apo të shkëputesh pak pak tek buzët edhe të fillosh të lëpish, pra kjo është mua më paguajnë femrat me leke, disi është puna po vetë 6 orë efektivisht, po do ta mbaj edhe pak për arsye se e fillova vonë. Unë e kam këtë që çlirohem nga pyetjet që më bëhen gjatë javës, dhe unë kam jashtëzakonisht pyetje gjatë javës. Domethënë mesazhe shumë marr në ditë janë mbi 100 mesazhe në ditë. Nuk kam kohë ti përgjigjem të gjithave ose i lexoj, sigurisht marr dhe konti ime, shkoj mbrapa, i lexoj, i vëre ose shkruaj gjëra që më japin një indikim për shkakun se çfarë dua të adresoj. Po ajo që unë e bëj është që domethënë të shikohen me tjetër sy kjo gjë dhe mua më shkarkon pyetjet e javës. Domethënë në rast se ti më pyet mua që si ta kënaq partnerin me dorë ose si ta kënaq partnerin me gojë ose diçka të tillë, unë si të thuash më bëhen nuk është një person që më bën këto pyetje, janë të paktën 10 persona që më bëjnë këto pyetje. Kështu që mua kjo më shkarkon atë kohën që unë dua të përgjigjem secilit individualisht. Nuk i injoroj, thashë ti njëri lexoj, bile me shumë vëmendje, absolutisht asgjë nuk është e lë më njan. Por ndërkohë i jap kohë edhe vetes time që të kem mundësi të përgjigjem gjithë, sepse për mua është duhet të rri 24 orë në telefon duke kthyer përgjigje.